ma. Oh. Agonita me të ma nonën. Oh, oh, oh. Na e ma e mirë. Mirë si je ti? Oh, oh, alo, është moj, të ma vera. Qa po pridhesh kështu, qa po vallzon? Qa ka ndodhë? Jem konë, o Naim jem konë n'darsëm. Au, sa mirë. N'darsëm jem konë. Po, kush u martu? Jënë martu ata në Big Brother. Po? Hop, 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 a i njeh? Hop, hop, ata në Big Brother jënë po, martu. Kush janë? Kush? Konkretisht, kush janë ata? Ata në Big Brother që jënë konë jënë martu. Big Brother, po, mirë. Ka pos darsëm. Ha, po. E jëm shku në aty Naim. Ha? E me po, lëj, lëj. Ava. Ava, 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 edhe ti këqyrshe, qysh i këqyrshe? O, Naim, po tu i qesin jashtë për m'jau këqyrë. Ha? Me bu mos m'jau këqyrë, bin depresion aty. Ora, realiteti, që realiteti, ajo i ka qitë për m'jau këqyrë, no. Pa një dhe mirë, masi ka... Edhe aty ka mungu veç ai. Kush? Ai bre që jau bën, runu fëmija, runu, runu, runu fëmija. Ai bre, që kënon edhe full. Runu fëmija, runu i përzen fëmijë se e lyp bakshishin. A? A din ai be? Kush është ai? Ai, po të të hallamin, Gjevria atë mirë se vjen Rahim, me nuse të shpia, halla fit, nuk bën hiç pa ardh, Shadia, Miradia, pe martojnë ma të mirin daj, o, po. Qaj, qaj ka mungu Naim aty. A po, a? Pa, ja nisi njoni n'darsëm. Sa vjet i ki Naim, ti Rahim, thash nja 35-6, sa po dën? A 35-6? Po, kur po ma bën, a nuk mendon që është koha ideale ti me kriju familje? Ha. Thash ti sa vjet i ki? Tha unë i kam 40. Au. Thash, a nuk mendon se është koha ideale ti me kqyr punët e tua? Ja! Oh, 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 a vitet njëri n'darsëm, sa vjet i ki na thonë këtë? E. Naim, po të kallzoj, e kom regjistru një djalë bija në shkollë të mesme. A po? Në ditën e parë që kom regjistru në shkollë të mesme, mas 3 ditë më thirrën n'mbledhje t'prindve. Oh. Hajde thash ku ka shkollë interesante, pi ju jep ka vullnet nxonësa me mësu. Na kishin thirrë be nënën për ekskurzion. A në ekskurzion! Ka 170 euro, ka 150 euro, me na ka fëmijë, me na çu bukë sallon që edhe 3-4 ditë, edhe me na ka porët e bo. Unë tu menu që po interesohet Ja, të ja, shka po po shkollë. mirë, ani, të mashëm, të mashëm fëmija, ekskurzionet kanë qenë interesant gjithë. Edhe ju çu pesh njerëzit, po të ka i Kush? myti luksi, a? A? I myti luksi. Po, a? Seriozisht, a beson Naim qyre. Imagjinoni, na çuem mëngjes, kafën e pina me na tren. Sheqerin, ato çojin me na tren. E mas saj, kur për t'ja futëm ka një baklav. Ah, kur për t'ja kthej një ditë më lëriza. Luksi! A, va, va, va. E që lorë ku e shtirë? Po të kallzoj, probleme sot me një rrugë me mojt dashnure. Normal. Mirë, valla. Pas punu edhe gruja, probleme mojt dashnure. Shumë probleme. Edhe Eu që jau qelës si drovën me që tonë. E ngëm. Ja, ja, miris nuk janë i, por ty, ja, se e den, ja, ja, ma, po- e. po kjo s'të gjeloze, Naim, Ja, ma, e, ja, e, e. Naim. Jo, I kom shit ja. një dy kerre si vjetë. I ke shit dy kerre? Po. A vetun a me Remin? O, jo, bo, jo, jo. Djellonin, Një Remta. gëtë dysh i bardh, i ri, bo, i ri. Ha. Vi që kom thonë besit, besa, po ma lynë, ma ka lynë, ma ka qitë ketë, tak, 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 kur erdh njoni me këshyrë. Ja kish bo besi karrikat pink. Ha. Thash, pse pink karrikat gëlldyshit? Tha, bo, me thy pak për zarë është kja. Ha. Mas një ure u shit, i ri, bo. I ri, po. I ri, bo, po, gëlldyshit i ri. është një lerë. Erdh ai ploki me veta, o ti djallë, po më duket po qet pak tëm. Qa Thash, i o miq, me kon lup kish qitë tomël, po të të qitë tëm ajo. Edhe shita, e shita, bo. Mas 2-3 dite e morën një kerr tjetër me një por dyrë. Veç po dike, po dëshka aty me ditë me ful. Po. Edhe shitet, gjithçka shitet. Gjithçka. Thash, çele dera, ndezë drita, e mbyll derën, shymë drita. Gjithçka shitet. Edhe veç Po më për ka shembull, thënë. Mihrija dhe Agonita thonë, po gjithçka nuk blehet. Dot. Po, po, këtë nuk e blejmë, po, o, ko marakli që kanë qef me një por dyrë, i shordhaj me familje me këqyrë. Tha, ky ku ka familjari mirë, ta po në be, tha me një por dyrë, tha, sho, basti taksi nuk i me punu? Tha, po mire kia më tha, dhe ato e shita. A bën me të vetë, pse je ardhë me papuqe, me pantolla? Se pa ta kështu? vesh shtiklat atje në dorë, se ma pëdin. Edhe me Më çorapa. duk ma i madhe, a pëdin se ka të Po, si e duk ma çka? të moja, e kom këtë ushla më kanë qu për punë. Jo, edhe ti. Na i më ka të gjithë. Edhe shkon njëni me një këmbi, 07. Nga mirë, tash tu orë në emision, qëtë 07, e ki shkruj për masht, falemderohem Zotit. A i falemderojmë Zotit domethënë që për shëndetin që e ka që me vozit mirë, shumë mirë, pa i të shku për maske të më shkel. Po. Shkova për porë, thash, vlla, lodha e mirë, tha mirë, thash, këmbin e pasket mirë, tha të mirë. Thash, falemderit Zotit, e kështë shu, po, tha vlla, dhe mja ditë për falemderit Zotit. Thash, më nësisht, kur të shtish rikthers, bënë një farë drite më të dhesë, falemderojmë, kështu pak pasqyrën e kthesë. Po. Këtë ma këtë më Ja! Ua, po shë Zotin në Ai the falenderoj Zotit që i ka unë mrapa. Po se këtë më shkel edhe mune. Edhe na jem. A i ke po të deputet që po dolin televizor? Po. Ku, ku, se dhe mosa e din. Kur po dolin një, dy, tre deputet televizor. Këtë qështu si u gogoni. Ha. Mas non shkurtit, a din qa bujnë ata? Jo, qa? Analista bo jesin televizor një Jo, mos- Analista jesin bo, një që po të Oh, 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 A gjeni të nuk ma nonën. Oh, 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 na e ma e mirë. Mirë si jeti? Oh, oh, alo, është moj, të ma vera. Qa po pritës kështu, qa po vallzon? Qa ka ndodhë? Jem kon, o na em jem kon n'darsëm. Au, sa mirë. N'darsëm jem kon. Po, kush u martu? Jënë martu ata në Big Brother. Po? Hop, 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 a i një? Hop, hop, ata në Big Brother jënë martu. Kush janë? Kush? Konkretisht, kush janë ata? Ata në Big Brother që jënë kon A- jënë a në martu. Big Brother, po, Ka mirë. pos darsëm. Ha, po. E jëm shku në aty na em. Ha? E me po, lëj, lëj. A, va. A, va, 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 dhe ti këqyrshe, qysh i këqyrshe? O, në em, po tu i qesin jashtë për mja këqyrë. Ha? Me bu mos mja këqyrë, bin depresion aty. Ora, o, realiteti, që ti realiteti. Ajo i ka qitë për mja këqyrë, no. Pani dhe mirë, masi ka Edhe aty ka mungu veç ai. Kush? Ai bre që ja u bën, runu fëmija, runu, runu, runu fëmija. Ai bre, që kënën edhe pujl, runu fëmija, runu i përzen fëmijë se e ly bakshishin. Ha? A din ai be? Kush është ai? Ai, po të të Xhevria Advia, mirë se vjen Rahim, me nuse të shpia, halla fit, nuk bën hiq pa ardh, Shadia, Miradia, pe martojnë ma të mirin daj, o, po. Qaj, qaj ka mungu na e ma A po, a? Pa, ja nisi njoni n'darsëm. Sa vjet i kina e, ti Rahim? Thash një 35-6, sa po dën? A 35 a 6. Po, kur të ma bën, a nuk mendon që është koha ideale ti me kriju familje? Ha. Thash ti sa vjet i ki? Tha unë i kam 40. Au. Thash, a nuk mendon se është koha ideale ti me këshyrë punët e tua? Ja! Oh, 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 a vjetë të njërin dosën, sa vjetë të kina, thonë këtë? E. Na jem, po të kallzej, e kom regjistru një djalë bia në shkollë të mesme. A po? Në ditën e parë që kom regjistru në shkollë të mesme, mas 3 ditë më thërën mbledhje t'prindve. Au. Hajde thash ku ka shkollë interesante, pi ju jep ka vullnet nxonsa me mësu. Na këshin thirrë be nonën për ekskurzion. A në ekskurzion. Ka 170 euro, ka 150 euro, me na ka fëmijë me na shu buke sallon që edhe 3-4 ditë, edhe me na ka parë të bo. Unë tu menu që po interesohet Ja, të ja, shka po po mirë, shkollë. ani kënaqem, kënaqem fëmija, ekskurzionet kanë qenë interesant gjithë. Edhe ju qu pesh njerëzit, po të ka i Kush? myti luksi, a? A? I myti luksi. Po, a? Seriozisht, a beson a im qëre. Imagjinoni, na quhem mëngjes, kafën e pina me na tren. Sheqerin, ato çojin me na tren. E masoj kur për t'ja futëm ka një baklav. Ah, po për t'ja kthej një ditë të më lëriza. Luksi! A, va, va, va. E që lorë ku e shtirë? Po të kallzej, problem sot me një rrugë me mojt dashnure. Normal. Mirë, valla. Pa të punu edhe gruja, probleme mojt dashnure. Shumë probleme. Edhe Eu që jau qelës si drovën me që tonë. E ngëm. Ja, ja, miris nuk janë i, por ty ja, se e den, ja, Ja, ma, po- ja, po kjo se gjeloze, na em, Ja, ma, e, ja, e, e. na em. I Jo, kom shit ja. një dy kherë si vjet. I kështë dy kere? Po. A, a vetun a me remin? O, jo, bo, jo, jo. Djellonin, Një Remta. gëtë dysh i bardh. I ri, bo, i ri. Ha. Vi që kom thonë besit, besa, po ma lynë, ma ka lynë, ma ka qitë ketë, tak, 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 tak. Kur erë njoni me këshyrë. Ja kish bo besi karrikat pink. Ha. Thash, pse pink karrikat gëlldyshit? Tha, bo, me thy pak për zorë është kjo. Ha. Mas një ure u shit, i ri, bo. I ri, po. I ri, bo, po, gëlldyshit i ri. që një lerë. Erdha i ploki me vetë, tha, o të djallë, po më duket po qet pak tëm. Qa Thash, i o miq, me kon lup kish qitë tomël, po të të qitë tëm ajo. Edhe shita. E shita, mo! Mas 2-3 dite e morën një kerr tjetër me një por dyrë. Veç po dike, po dëshka aty me ditë me fol. Po. Edhe shitet, gjithçka shitet. Thash çele dera, ndezet drita, e mbyll derën, shymet drita. Gjithçka shitet. Edhe veç po për shembull Miria dhe Agonita thonë, po gjithçka nuk blehet. Po, po, këtu nuk e blejnë, po, o, ka marakli që kanë qef me një bordyr i shordhaj me familje me këqyrë. Tha, ky ku ka familjar i mirë, ta po në betha me një bordyr, tha sho basti taksi nuk i me punu? Tha, po mire ki jam, tha, dha, po e shita. A bën me të vetë, pse je ardhë me papuqe, me pantolla? Se pa ta vesh shtiklat atje në dorë, se ma pe din. Edhe me çorapa. Më duk ma i madhe, a pe din se ka të që duk ma të moja. E kom këtë ushla më kanë që për punë. Jo, edhe ti. Ai më ka të Edhe shkon unë me një këmbë 07. Nga mirë, tash tu orë në emision, çdo 07 e ki shkruaj për masht, falemderohem Zotit. Ai falemderohem Zotit, domthon që për shëndetin që e ka që me vozit mirë, shumë mirë. Që- Pa të shku për maske të më shkel. Po. Shkova për porë, thash, vlo, ludha e mirë, tha mirë, thash, këmbin e pasket mirë, tha të mirë. Thash, faleminderit Zotit, e kishë kështu, po, tha vlo, do m'ja ditë për faleminderit Zotit. Thash, më nësisht, kur të shtish në rikthers, bëne një farë drite më të dhes, falenderoj, kështu pak pasqyrën e rikthers. Po. Këtë ma që, më këtë më këtë Ja! Ua, po, shë Zotin, në Ai the falenderoj Zotit që i ka unë mrapa. Po, se këtë më shkel edhe mune. Edhe na jem. Ai ke po të deputet që po dolin televizor? Po. Ku, ku, se dhe mosa e din, kur po dolin një, dy, tre deputet televizor. Këtë qështu si u gogoni. Mas non shkurtit, a din që bujnë ata.